shiqoni. Tani më jemi në këtë pjesë ku jemi ne, është pjesa e daljes nga territori jon, dhe pjesa tjetër është hyrje e të gjitha automjeteve dhe kamionëve dhe ose udhëtarëve nga Serbia në territorin e Republikës së Kosovës. Kështu që në të ardhmen kur të rregullohet edhe ajo pjesë, që po shpresoj që më rana muaj do të rregullohet, bashkëdhëtarët, maunët dhe të gjitha automjetet do të rrjedhin normalisht. Unë besoj që tani e tutje nuk do të ketë vonesa apo pritje të bashkëdhëtarëve, për shkak se nuk ka asnjë arsye. Të gjitha kushtet i plotëson kjo, domethënë kjo pikë kufitare ose ky objekt kufitar.